Është promovuar në Shkodër me interesimin e shoqatës dhjetare Malësia libri i titulluar Aqif Blyta, kolosi i pazarit të ri, shkruar nga Ismet Azizi, studiues nga Kosova. Ne po bëjmë një punë të madhe në kuptimin pozitiv se po i uvem lexuesve shkodranë një libër shumë të rëndësishëm për para. Studiuesi Azizi, i cili ka punuar shumë vite për këtë botim, thekson Aqif Blyta, u përket atyre dhjetarëve të flakt që i flijuan në mbrojtje të trojeve shqiptare dhe kundër pastrimit etnik. Punën më të madhe edhe e ka bërë në gjatë luftës së dytë botërore sepse ka arrit mendimin e vullnetarëve nga Kosova të evitoj spastrimin etnik të Sanxhakut nga pordhit serboqetnike. Ndërsa për studiuesi nga Ulqini, Nail Draga, ky është botimi i parë për këtë personalitet të shquar të çështjes kombëtare shqiptare. Ky libër është i rëndësishëm për arsye se është libri i parë i cili botohet në Shqip për Aqif Blytën, kolosin e pazarit të ri, për arsye se ka qenë figura numër një e shqiptarëve në këtë midis, në mes dy luftave botërore dhe në përfundimin e luftës botërore, për arsye se ai praktikisht ka mbrojtur pazarin e ri, praktikisht mos të okupohet edhe mos të shkatërrohet nga çetnikët serbë. Aqif Blyta nga treva shqiptare e Sanxhakut ka qenë deputet në parlamentin e shmbretërisë serbokroate slovene, ku ngriti fuqishëm zërin kundër padrejtësive që u bëshin shqiptarve. Për këtë qëndrim, në janar të vitit 1945, arrestohet në Gjakov nga agjentët e regjimit serb dhe ekzekutohet para bashkëqytetarëve të tij në Sanxhak.